Të drejtë për drejtë gazetarin tonë në Korçë, Gjensil Shkëmbi. Gjensil, mirë mëngjes. Janë djerë shumë lëkundjet, ka dëmet... Ashtu se ti e the, në fakt është një tërmet i magnitudës së fortë, 4.9 balë është regjistruar në orën 2:23 minuta të mesnatës së sotme. Është në fakt një tërmet i cili duke e krahasuar me tërmetet e tjera absolutisht që është i fortë, dua në fakt që të rikujtoj që në 1 qershor 2019 qarku i Korçës ka qenë qarku i parë në Republikën e Shqipërisë, i cili është prekur nga tërmeti përpara tërmetit të vdekjeprurës, nëse mund ta cilësojmë të tilla ata të Durrësit. 5.3 balë ishte në atë kohë në 1 qershor të 2019-s tërmeti i cili shkaktoi në fakt me mbi 50 banesa të dëmtuara, jo vetëm në fshatin Qoq të bashkisë së Korçës, por në disa fshatra të bashkive të qarkut të Korçës, shka normalisht do të thotë se 4.8 ball tërmeti ditës së djeshme ka shkaktuar frikë e panik në disa prej banorëve të cilët jetojnë në rrethin e kolonjës në qytetin e Ersekës, pasi vetëm 13 kilometra larg ka qenë epiqendra, le të themi epiqendra larg qytetit të Ersekës, një tërmet në fakt me thellësi në 10 kilometra ka qenë ai i mesnatës së djeshme, çka normalisht pritej në fakt që të kishte dëmtime, por deri në këto momente un kam komunikuar këtë mëngjes me prefektin e qarkut të Korçës, zotin Erti Liole, i cili u shprehur se deri në këto momente nuk paraqiten dhe nuk raportohen dëme materiale, fatmirësisht nuk ka asnjë person i cili tjetë të jetë i lënduar, por fatmirësisht po ashtu nuk raportohen ende për dëme, edhe pse në fakt pritet që ekipi i emergjencave të zbresë në terren për të parë edhe për të inspektuar zonën, pasi normalisht dihet që në zonën e Ersekës në rrethin e kolonjës vjetërsia e banesave është jetë e madhe, janë banesa në fakt të vjetra, çka me siguri do të ketë plasaritje apo krisje në disa prej shtëpive, por fatmirësisht deri në këto momente nuk paraqiten dëme të mëdha materiale apo qoftë edhe humbje në njerëz. Është një tërmet i fortë, 4.8 ball në 2:43 minuta, çka nuk u ndje vetëm në rrethin e kolonjës, u ndje në Elbasan, por po ashtu u ndje edhe në Korçë, kryesisht në ato pallate në fakt të cilat janë shumë kaçe, banorët në fakt të cilët tek kanë dalë disa prej tyre, jo vetëm në Korçë, por edhe në Ersek kanë dalë jashtë normalisht të panikosur e të tremur, ndërkohë që momentalisht situata është e qetë, nuk ka asnjë lloj problematike. E kuptoj. Falenderoj, Gjensil.